profesional é tudo de terras, incapaz de construção, ganhar e esse staff. Besoj që zemra e gjithëve glon nga gëzimi sot. Rahjet është e sigurt jam dyfishuar. Nuk ka pas ndonjëherë të pamje, këtë qasje edhe këtë vëmendje. Shumë faleminderit. Këshillia e karrierës është në fakt element i ri i futur në Agjenci Kombëtare të Konsumit dhe Rrafësive dhe ndërtuar profesionale është një zyre dedikuar për këshillimin e karrierës të 9 vjeçareve nxënës por dhe të komuniteteve prindër. Unë jam Dilma, jam koordinatore e këshillimit të karrierës pranë shkollës profesionale. Ambienti ku është ku ne ndodhemi është zyra e këshillimit të karrierës. Secili nga moketët përfaqëson një nga profesionet që na ofron shkolla, e nisi me shërbim social shëndetësor, hoteleri turizëm, informatik, ekonomik dhe gjeologji minjera. Ky ambient shërben edhe për vizita që ne marrim klasat e nënda që bëjmë atë komunikime të përgjithshme që marim zonës nga klasat e nënta, bëjmë këshillime me karierë, shërbim gjithashtu edhe me maturant ose nxënës shkolle që në bashkëpunim me koordinatorin e biznesin, zgjedhin biznesin ku ato zhvillojnë profesionin e tyre. Leo drejtohemi tek laboratori i ri për herë të parë këtu i hotelerit, turizmit dhe si drejtim si morë mjaftë të ri. Është laborator i gjithë i bashkohor me çdo aparatur që duhet për zhvillimin e moduleve profesionale në hoteleri. Në zënësit po përgatisin sot një pizë si pas modulit. Drejtimi ka pas kërkesa shumë të lartë si nga biznesët të rinë nga njerëzit e zonës, sepse turizmi po zhvillohet dita ditës. Sa në zënës keni ju? Në total, ka 667 zënës, me 5 drejtime dhe profilën dhe 12. Sa dhe në boshke? Aktualisht, kapaciteti është për këtu janë 20 klasa, do të thotë deri në 800 akomodohen. Ndërkohë kemi në katë të dytë bibliotekën më thoda ishte e rene me numër të konsiderueshëm titush. Me thënë të drejtën, për mirë edhe për nga indeksimi dhe arshivimi që i kanë bërë edhe mësuesit dedikuar, hynë tek një bibliotekë e pasur pas bibliotekës së qytetit për numër titush. Mësuesit e uta edhe mësues islami. Biblioteka është rikonstruktuar këtë vit me rikonstruktimin e shkollës në tërsi. Dhe i gjithë, domethënë raftet këtu janë të rinj totalisht. Në bibliotekë kemi 2900 vepra në tërsi dhe janë mbi 1300 eca tituj të veprave. Shpresojmë që me rikonstruksionin e shkollës të kemi dhe ardhjen e librave të rinj, të autorëve të rinj. Po. Po në procesi i futjes më shumë dëndëve si shkon? Aktualisht, dje që kontrolum sistemin, janë rreth 60-70 zonës që kanë kaluar nga gjimnazet, janë i regjistruar në arsim profesional. Në total, interesimet kanë arritur në 300, si shprej interesi, për në Bibër ka 20 shprej interesi, dhe tani po punojmë që të përkthehen në aplikime në sistemin digital. Pra çdo nxënës ka mundësinë që të transferohet nga gjimnazi deri në fund dhjetorit përmes aplikimit në Elbeni, është shumë i thjeshtë, mund të transferohet dhe të vazhdojë mësimin, të marrë një kualifikim profesional. Shkolla profesionale nuk janë shkolla për ata, vetëm për ata që janë me nota të ulta në vjeçaret e gjimnazisë. Shkolla profesionale edhe për ata që janë të shkëlqyer që shkojnë dhe marrin mësime informatike apo gjëra të ndryshme. Por sidomos për ata është mundësia e një zanati, ndryshe do harxojnë kohën, do harxojnë të ardhurat e familjes, edhe në fund do ngelen
si peshku pa uj, pa asgjë. Ndërkohë që dhe marrin zanat, e kanë një çelës në xhep. Me Ministrinë e Arsimit kemi vendosur objektiva për çdo gjimnaz, në mënyrë që ata të referojnë studenta, ku ata po punojnë bashkarisht që t'i këshillojnë të gjithë studentët. Funksionon? Po funksionon. Do të thënë ne kemi bërë një analizë shumë detajuar të kapaciteteve që kemi ne për t'i marrë dhe kapaciteteve që kanë gjimnazet për t'i nxjerrë. Edhe nga kjo analiza shumë e detajuar që kemi bërë, rezulton që në gjithë vendet dhe në gjithë shkollat që kemi, janë 35 shkolla tani në gjithë Shqipërinë, ka hapësira që ne të marrim nga gjimnazet. Kjo është informatika? Gjithë gozat me kompjuterin, një rikë në gozat me sretës kompjuterin? Mirë? Ja, me jam. Dhe jemi ekonomiku, klasës të tjetë, dhe për momentin për të sëmi pasurta të marrë shqitja. Që është laborator informatike? Vida si e vini. Êshtë mësuesi ndimës, sepse këtu kemi dhe në zonës speciale. Një shko në muna? Do bësh hakerë dhe? Hakerë dhe dimës. Si e vini? Mirë, më të qarë dhe nësë kodimi. Mirë, në më qërë? Shumë mirë. Sa e dhe i? 500 leta. Qëta, ju mund mbaroni kursin e genë sigur, direkt që filloni punën. E dhe duke veshë të shkollën. Abo ja, e dini si funksionat. Shkuat deri në gjysmëfinale që prisë? Po.